Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Shefi i zyrës Bashkimit Evropian në Kosovë, ambasadori Ivo Orav, i dorëzon kryeministrit në detyrë Albin Kurtit raportin për Kosovën për vitin 2025 nga Komisioni Evropian. Nga zyra e kryeministrisë ka njoftuar se pas dorëzimit që do të bëhet në orën 18, Kurti dhe Orav do të mbajnë konferencë për media. Ndërkohë në draft raportin e publikuar thuhet se përparimi i Kosovës në agjendën e Bashkimit Evropian është penguar nga politikat e brendshme përçarëse dhe nga ngërçi politik pas zgjedhjeve parlamentare të 9 shkurtit, pavarësisht se Kosova është e përkushtuar në rrugën evropiane me nivel të lartë të mbështetjes publike. Ndërkohë ka mbetur vetëm edhe një ditë afat kushtetues që presidentja të vendosë nëse do të shpallë zgjedhje të reja apo të mandatoj dikë për formimin e qeverisë së re. Nga presidenca dje gjatë ditës i kanë thënë RTK-s se ende nuk kanë marrë ndonjë emër nga lëvizja vetëvendosje për mandatar, por edhe nga kjo parti kanë deklaruar se ende nuk kanë asnjë vendim. Sipas kushtetutës, presidentja Vjosa Osmani deri më 5 nëntor duhet të caktojë një mandatar tjetër për formimin e qeverisë ose të shpallë zgjedhjet e reja. PDK-ja, LDK-ja dhe AAK-ja pas takimit me presidentën janë deklaruar për mbajtjen e zgjedhjeve të reja, ndërkaq që kreu i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti i ka kërkuar presidentës sërish takim para 5 nëntorit. Sot janë bërë 5 vjetë prej kur Jakub Krasniqi ndodhet në paraburgim në Hag. Irzëdhën si ushtrisë çlirimtare të Kosovës është arrestuar më 4 nëntor 2020 nga prokuroria e dhomave të specializuar dhe është dërguar në Hag me akuza për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Ndërkohë djali i tij Altin Krasniqi ka shkruar në rrjetin social Facebook se sot bën 5 vjetë që presin drejtësi, ndërsa sipas tij babai i tyre edhe në pleqëri, po sakrifikon si atëherë me dinjitet e forcë. Vazhdojmë me lajme të tjera. Në mungesë të institucioneve, punëtorët e transmetuesit publik ende nuk i kanë marrë pagat e muajit tetor. Ministri në detyrë i financave, Kuran Murati, ka thënë se PDK dhe LDK po refuzojnë të krijojnë komisionet parlamentare, rrjedhimisht po i lënë pa buxhet RTK-n dhe disa komuna. Ndërkohë nga këto dy parti nuk janë deklaruar sa i përket buxhetit të RTK-s. Në anën tjetër, sindikata e punëtorëve të RTK-s njofton se të njëjtën më 6 nëntor do të mbahet protest para hyrjes së televizionit publik. Në kuadër të forcimit të bashkëpunimit sindikal ndërkombëtar dhe me synim thellimin e marrëdhënieve profesionale ndërmjet organizatave policore, është nënshkruar marrëveshja e bashkëpunimit ndërkombëtar ndërmjet Sindikatës së Policisë së Kosovës dhe Sindikatës së Policisë së Lituanisë. Ky hap konsiderohet si një rëndësie të veçantë për partneritetin sindikal dhe zhvillimin profesional të punonjësve të policisë të dyja vendeve. Gjithashtu Sindikata e Policisë së Kosovës ka nënshkruar një marrëveshje tjetër me Sindikatën e Policisë së Slovenisë. Ndërkohë, policia e Kosovës ka njoftuar se brenda 24 orëve janë regjistruar gjithsej 65 aksidente trafiku, prej të cilave një me fatalitet, 19 me të lënduar dhe 45 me dëme materiale. Në kuadër të kontrollit të qarkullimit rrugor, njësitë policore kanë shqiptuar mbi 2000 gjoba në trafik. Gjatë kësaj periudhe janë arrestuar 21 persona për vepra të ndryshme penale, ndërkaq 19 janë dërguar në mbajtje. Nuk është regjistruar asnjë rast i personave në ndalim policor apo në vuajtje të dënimit.
Tajfuni i cili ka shkaktuar vërshime dhe dëme të mëdha në Filipine është nisur drejt Vietnamit. Një person ka humbur jetën kur tajfuni Kalmaegi goditi Filipinet qendrore të martën me shira të rrëmbyeshëm dhe erëra të forta që detyroi dhjetra mijëra njerëz të largohen nga shtëpitë e tyre. Tajfuni arriti me 205 km/h kur preku tokën herët të martën, ndërsa parashikohet të lëvizë përgjatë rajonit të ishujve Visayas dhe mbi detin e Kinës jugore deri të mërkurën. Uji ka zhytur shtëpitë në qytetin Talisay deri në kulm. Skena të ngjashme janë parë edhe në pjesë të qytetit Cebu, ku automjetët dhe rrugët ishin në ujë. Qeveria vietnameze paralajmëroi të martën se po përgatitej për skenarin më të keq, ndërsa tajfuni po arrin atje. Ai parashikohet të godas tokën të ejtën në mbrëmje në rajonet qendrore të Vietnamit, të cilat tashmë kanë vuajtur nga përmbytjet e mëdha që vranë të paktën 40 persona dhe lanë 6 të tjerë të zhdukur gjatë javës së kaluar. Tajfuni Kalmaegi vjen në një kohë kur Filipinet, të cilat goditen mesatarisht nga 20 stuhi tropikale çdo vit, po arrin më këmbën nga një seri fatkeqësish, duke përfshirë tërmete dhe ngjarje të rënda të motit në muajt e fundit. Një punëtor ka vdekur pas shembjes pjesshme të një kulle mesjetare në Rom. Një punëtor rumon ka vdekur pasi mbeti i bllokuar në një kullë mesjetare e cila u shemb në zemër të Romës, njoftojnë autoritetet italiane. Oktaj Strojci, 66 vjeçar, u nxorr në orën 23 sipas kohës lokale, gati 12 orë pasi pjesa e kullës Torre dei Conti në buzë të forumit të famshëm romak dhe afër Koloseut u shemb dhe bllokoi punëtorin poshtë. Zemra e tij ndaloi së rrahuri në ambulancë dhe mjekët në spital nuk mundën ta shpëtonin. Fillimisht shpëtimi i tij u përshkrua si një arritje e jashtëzakonshme nga zjarrfikësit që kishin punuar deri në orët e vona të natës. Ai kishte qenë i vetëdijshëm dhe kishte folur me punonjësit e emergjencës gjatë gjithë kohës së shpëtimit. Strojci kishte kryer punime konservimi në kullën mesjetare pranë rrugës së ngarkuar Via dei Fori Imperiali të Romës dhe afër vet forumit, një nga vendet turistike më të ngarkuara të këtij qyteti. Kjo ndërtesë e veçantë kishte qenë bosh dhe e braktisur për shumë vite, ndërkohë zyra e prokurorit të Romës ka hapur një hetim për incidentin. Të nderuar shikues, ndoshta lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndat me ne. Mirupafshim.